Në Vlorë, personi më i ri që ka qenë, nuk jam dakord që ka qenë Ferit Vogopola 25 vjeç dhe Mustafa Merlika 25 vjeç, po personi që ka arritur në Vlorë në 40 orë është Ahmet Zogu dhe përfaqësuesi i Matit në qarkun e Dibrës, unë kam dokumentin këtu. Po nuk kërkohet Ahmet Zogu me emrin Ahmet Zogu në atë kohë. Ai është përfaqësuesi i Matit, qarku i Dibrës. Dibra. Po. Për në fund, Ahmet... më vonë arritën këto. Ahmet Muhtarbeu, po. Aftem Ahmet Muhtarbeu e të tjerë. Tre vetë për Matin.